إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله الحمد لله اللهم الافدرهم ذي أذرهم سبس الله ومريتان Përshëndetjet tona me salavat ja qëjmë të dërguarit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, sepse Allahi ne i ka lyp neve me përshëndet ashtu. Edhe na ka thonë, ja e juha ledhina amenu sallu aleyhi, o besimtar, ju qoni salavat këti pejgamber. Do më thonë me urdhën të Allahut, po e qëjmë urdhën e Allahut në vend. Edhe për themi, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. I mbështetemi Allahut më na mbrojt prej sherrit veprave të liga tona. Se si cili ka vepra të këqia, ka sifate të dopta. Veti të dopta, atributet mrapshta. Allah i na rujt prej tyne, prej kontjes në shpirt që e Edhe Allahu na dhashtë sabër me i përbalua dalgat e vështërsive që i vinë njërit, se jeta ka probleme. Kjo jetë nuk është dënjoja e gjenetit, po kjo është dënjo e telasheve. Allahu na rujtë të gjithve nga telashet. Puna ma e marë, ma e mirë, edhe vetëmja e pranume të Allahu Gjellë Gjellalu, është ai që punon sipas Kur'anit dhe traditës profetike. Qera sene nuk pranohen. Ti mos e fal namazin pes vaktin, fal na file me qinda qinda, sabahin se ke fal, s'pranohen. Zeqatin mos e jep, Zeqatin mëse jep, e ban pun të mira, sadaka, sadaka. Jo, jo, zeqatin farzin duhet me dhonë, me obligue, obligimin me qunë vend mas pari. Mandej vinë në filet. Para disa viteve, ndoshta para lufte, apo pas lufte, nuk e di, tash në rjenë bo dy historit që ditëshme në tërët tona, veç e di që në gjamin e vjetër, kërë kemi pasë, në të fytbën, në të fër mimberin e vjetër, këmë thanë, o gjëmat, të bëjmë një ndryshim, me vëmendje me kanë shikua të herë, për 20 vjetë, sigurisht ka qenë kje. Thash, për e lëmë kretë të ravinë, për e falë, se për e shojmë do falit dhe të reqatë, do të tëtë, do një zetë, do, për e lëmë kretë të ravinë, për e shlymë namazin e të ravisë. E me qka me kompenzua, A kemi ardhë kalabalek, për para vishin shumë të ravi. E kretë namazin e sabahit që ta dyre qatë për i falin, për e leon të ravin, e ma sabahin për e qesin. Një për e ati gjematit më tha, ho, që shki guxim ti kështu më thonë, për e ati gjematit edhe. Jo, guxim mora, se edhe prap marja të guxim, se namaz sabahit dhe të vetë zbohen në gjami, shëjtanin namaz sabahit ashtë i fortë. Kretë rinë natën, në Facebook, në Sony PlayStation, e tash në këto farë në lajme, gjithë ditë, s'ka që të sendë, veç po ja lipin atë pasfortin ku ka shku, edhe më veç në ta, e rritë gjithë natë, namazin e sabahit, e ke falë sëtë, unës po ju pyti, ju vetë e dini, a kini falë. A namazi sabahit e dalon muslimanin me munafikin, Mësë harroni këta, namazi sabahit në dalën. Munafikt nuk qohën për namaz sabahit. Bo, unës unë po qohëm, a e sënë qohër se këne gjithë natën. Bjerë me njëherë mas namazit jacis, pushojsh edhe qohësh sabahit.
A namazi së bajit e ka rëndësin shumë të madhe. E jë, sa këto namazët tjera, për të veçume e ka. Kurani ka të regu për të ekstra i përmendëm o namazi së bajit. Akimi salat e liduluk i shemsi i lagasak i lejli dhe Kurani i fejgjër. I në Kurani i fejgjër i kjali me shkuda. Sëpse në namazin e së bajit, bëhen ndrimët e melaceve. Marin ndrimin ato të ditës, prej aty në të natës. E ti nuk je aty. Ti ku je? Ku shejtan të marrin ndrimin. Allah i trujt. Ban të u bëjst i këfar edhe që fale namazin e sabahit. O vlaznit e mi, o gjumat që jeni për me e unë për juve, më su mashtroni me një namaz gjumat edhe biter dhe këbiz. E krytëm, se na gjumat e falim. Më su mashtroni me një gjumat. A dini se namazi 5 vaktin është ma më rëndësi se gjumaja. Falë në 5 vaktin, linë e gjumaja. Ho gjallë që shtu ma, po, falë në 5 vaktin, linë e gjumaja. Jemi në situatë mjaftë të ligë, Allahi na udhëzoftë. Allahi na udhëzoftë, neve prindët tonë, vlatë tonë, vlasë në këtë gjithë. Këto thashë si në fillim kështu, sepse jemi në gjendje jo të lakmushme, jo të mirë. E qka kom pregatit me thonë të është për ju thamë. Qëllimet e fjales e Allahut, apo qëllimet e shëriatit, qëllimet e fejës tonë, islame, qëllimet e Kur'anit, janë, Allahut donë të arruje orientimin e adhurimit tëndë. Që mos të orientohesht i madhurim të adhuresh gurin e drunin e zjarrin e dreqin, shejtanin, po të adhuresh vetëm Allahu. Mandaj prej qëllimeve të shumta që janë, Allahu Xhalla Xhelalu përmes Kuranit na ka mësuar me rujt mendën, për çatë sebeb nuk lejon me pi raki. Alkohol, pse s'lejon Kurani me pi? Se bo është duf. Se s'lejon me pi drog, se s'lejon me hangër mishderri, e qeni, se s'lejon fëmijët, arkën, mjalon, fëmijët, sepse ka për qëllim me rujt mendën, shnetin, parën, ekonominë, pëse s'lejon fëmiju më kënë kryetar shteti, apo i qmenduri, pëse e mërë në qafë vatanin, e mërë qafë popullin. Feja islame ka qëllime, edhe i ka shumë të nalta, shumë të larta, pëse se është një ligjë që Allahu e ka gatu për njërzimin dërë ditën e kiametit. E fe hukme lë gjahilijet i ebgun, o men ahsenu min Allahi hukme lë likomi ju kinun. E prej qëllimeve të fes, shiko, me pastruat i trupin tëndë, dhamët e tu, thojt e tu, dhendin e turpshëm tëndë, e me marë abdes, e me marë gusëll për gjuma, e me shkon gjami. E prej qëllimeve të fes, me mbrojt, shpinë tënde, e shpinë e këshis tënde, e shpinë e mahalës tënde, e qytetin tënde, e vatanin tënde. E me përhap sigurin në popullatën dhe në vatanin tënde, me jetu njerës në siguri, më smja pas dronë për një tjetrit, apo më thënë derën kush për më hitash në gjumon shpi, e po mbajmë dëmë në malë, apo në vlatë, apo në ndërë moral e karakter. Ka për qëllim mbrojtjen e jetës, që s'ka guxim, zguxon, kush as kujt me angrin dorën, as pak, as shumë. Me përhap sigurinë dhe paqen në shoqëri,
prej qëllimeve të fesë të nalta. Prandaj thënë një fjalë arabçe, el emanu, thumë el imanu, siguria dhe paqa, pastaj besimi. Si kur moti që thëshin këtu pletë të na, thëshin e kemi një këtu, el imanu, hubull vatani min el imani, përdoshin të vendian, me dashur vatanin, është pjesë e imanit, populli e folëshin kështu. Së është të një haditha, po të një, populli e folë të këtë. Djemë ra për hisë një rrugë këtu në Kosovë. Kesh deri diku një vizitë. Sa bërlogun e pash rrugëve të maleve ku kesh, këto e bëjnë vetëm ata që s'kanë as nderë, as respekt, as karakter, as burni, as sjellje, as vetit bukura njerëzore, se i menë quri nuk e banë kundër topës vetë, kundër vatanit vetë, as kundër vatanit që tërkuj, gjithat fliçtin rrugëve të malit. Këto bëjmë na. A neve hiç nuk na ka hije, sepse feja jonë në mësën, thot, pastërtia o gjysa e imanit. Në dhafetu, shatrul iman. Neves në përket pa pastërtia. Ashtë në Kosovë, të ashtë në prilla, për në maje, bëjnë një akcion të pastrejmë Kosovën. Kjo nuk mjafton të pastrejmë Kosovën. Se kërkush nuk delë më të vërtet me pastru. Dalin para kamerave ja dy lecë kam një hek. Kërkush delë me pastrua. Jo të pastrejmë Kosovën, po më sta përlyjmë Kosovën. Jo të pastrejmë, më sta përlyjmë, më sta ndyjmë. Pse për ndyni? Shkonin e për piknike, pse për i hudhë një ato mbeturina, pse si merë me kërë, ti apedish që prej imanit është, për i gamberi ytë të ka thonë, jo unë, me hudhë në rrugë një bërlok, me hudhë në rrugë një bërlok, është një gjuna. Me hek prej rrugës një bërlok, është një sadak. Me hek. Cilën për e zgjedhë ti? Kam një fije para juve, jam duhet me kenë une i shumë i sjellë shumë para juve edhe shumë i qetë. Shumë modest, shumë i qetë. Mirë, po më të vërtet kam pak emocione të liga për arsye se çka kam padje me kardë keq të i them nga vetë vetit një popull kësisaj. A përlyhet i tërmali, ku kanë nejti kanë lënë bërlogët edhe ganecë. Stakë fërullë. Kur dhe të ngrisim nga vetë dijen, të atë dhe dashurisë edhe të dashurisë e popullit tonë, kur dhe të bëhë është i vetë dishëm? Para 2-3 viteve morëm akcion me gjëmat, ju i një konë, prej për mi zhurë, deri në altë të qeshmi hajdutve, ku i thejnë ati vendit, më rëmend faramën kemi, qeshmi hajdutve. Në nëse mi thëmë qeshmi e bujarve, burrave të mirë, qeshmi hajdutve. 150 fas të bëdhej mushën bërlok së në dolin, 500 u dashke. Para 10 viteve në kufi kesh me disa djemja, 20-30 djemë, 100 fas i mushën bërlok në kufi. Se cili që ka arda të ka prit, hapi gjuj, hapi gjuj, hapi gjuj. Pse kështu? Andaj për ju tham juve që për më ndëgjoni këtu, se kretë nuk janë të më ndëgju mua, ju që për më ndëgjoni. Më zgaboni kërgjome që të në rrugë, qënë në vend urdhënin profetik të Resulullahit, qënë në vend se se vapë marish, e jo me nalë makinën që aty, e me dhez një cigare, e s'kom shka me vahajt për qeli, për pelarin e makinës, krep, tak, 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 për jashtë edhe për hece. Kërë për dhesh atje, kam bo një grumëll, një kacin, një lopat, një kacin, për i them, qëllimisht për përdori tekste për vendore, e kalon një kacin për lopjet dëhanit. Ti je muslim, ti zgudzojsh me bo bërlok. Ti je musliman, zgudzojsh me ndyj ambjent. Ti je musliman, zgudzojsh me bo keq. Ti je musliman, dora jote, syni jyt, vesh jyt, komba jote. Ti zgudzojsh me bo keq.
Me pa drejt je të punu nëse bësh keq. A don popullin tënd. Thu është po valla e du. Qështë e du është kur? Unë kam një shpia të ofërë zbanon e s'kush. Dy dyrët je kanë vjezë të metalit. Je kanë prej, masi prejës me shartë metalit, shonjë. I kanë zjerë dy dyrët, bëdhaja pronta, i kanë shqitë për metalit. Aja ka po hajrin e i po atë delin që ka vjeve, ose aj që e ka quve mja shqitë, se dhe këta placat që mledhin metalit, dhe ata i fshethin. Inspekcioni shkon pa e nër metalit si, dhe ata i në qasi. I blejnë, i pranojnë. Dhe fshe ketë pusetat, shaktat rrugëve, ketë i vjedhin. Siguresat e autostradës, mërdare, këtu, morin, nërlat, kretat vjedhme, me puseta, në asë një dritë si punën autostradës. Jam i dëshpruëm une. Ose, mësë më guxua me elonë gjamin qelë, pse mësë me elonë gjamin qelë, sepse i pa ndërgjeshimi me këpucë po vjenë të poshtë, po hinë e për të pi, e në banja krynë nevojen ujnë si alëshën, edhe dhe së cigare atje në banja dhe delë që është. Pse? Pse kjo tregu i gjelë për t'i do këtë këti këtu. Pse a banë në tregë gjelë për t'me bo që të ha? O gjëmati jemë, o vlazrit e mi që këne ardhë mu me mëngua, tregone kulturën për atjerve. Pastërtia e popullit e jote është kultura jote. Pa pastërtia jote është pa kultura jote. Pa mërë parasysh ti qka qëtë prej goje, prej fjallëve. Fjallët gjonsë janë, veprat janë, punët tua janë të mëla. A e donë popullin tënë të jo? A i sjallë ishtë donë popullit tënë të bëjë? Vjedhja në për Kosovë, korupcioni në për Kosovë, lavrasja në për Kosovë, pa pastërtia në për Kosovë. Qa janë këto qëroditje? Allahu Gjalla Gjalli hu po thëtë në Kur'an. Wa la tufsidu fil ard. Bada islahia. Mësë bani fesat në tokë. Asë një sëndë keqë mësë bani. Mësoj fëmijët, asë kundë bërlogin mësë meqit. E jo vrejmë nga ka njëherë, unë e vrej shumë këto gjëra, rrimë randa në hyrjet gjamis, a i vjanë, pinaton, të ardhe, dhezët, cigare, në vange, vinge, e ta që aty paraderes edhe pak se i kamet në kësën, mushknive edhe pak ty, një gjak ty më randa kërpajin objekt. Pejgamberi jytë edhe jemi, sallallahu aleyhi wasallam, ka thonë kush e hanë qepën edhe hudrën, dy perime që jënë halal. Që jënë halal. Po kush i hanë pa i fërguë, pa jo hek erën. Për shkak se kanë erë, mos t'i afrohet gjëmatit tonë, ka thonë. Mos t'i afrohet sajf gjëmatit. Pse? Në gjatën shmojt erën e helmojsh e zeherojsh atë eritin. E t'ja i po vjanë pja tjetë vange, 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 dhe para dere se ja 3-4 herë, se kam e t'pa umbarua, adil. Ja kanë shuhu susi vaqin më nërën, vuf, edhe vjen Allahu Ekber. Dhe gjafeni, ha, a dohoni haram, ha. Unë përshë pytja që së në vend. Pse? Po do hëgjallarë, po thejnë, së haram. A në shkota atë hëgjallarë, në të tablejnë edhe në i pacet cigare, se s'ki. Në një këne djemë të ri, që e ardhë më ria në të ju, se për neve më të vjetër unë kom shku afër 60-shit. Tash nështa, po thëjmë kreshtë, i qinia ne u ka bëma, mas i qinis tash jemi, edhe pak a këshami vjenë. Hamo juve, sa po ju ka qelë sabahi. E ardhë më janë shtë ju, sa keni qelë sabahi. Qëka do t'i bëni vetë vetit për t'ardhëmën? Vite jenë këto 40 vjetë, 50 vjetë, 60 vjetë,
Qa dhe bani? Dhe që një jetën të piduhan, dhe që një jetën korupcion, dhe që një jetën papastërti, dhe që një jetën pa lodhje dhe pa angazhim dhe pa kontribut. Qa dhe të bani për këtë tokë t'jujen, për këtë vatan t'jujen, për këtë tokë që Allah ju ka falin këtë tokë, e se që dhe përbanin këtë tokë? Në tokë të Allahut subhanu vë ta'ala. Apo do të mendoni, apo do të mendoni që shmendojnë disa prej trive. Së unë përrivë me kapak edhe me tri, shumë tri, 20 vjeqarë ka njëherë bëjmë muhabet me ta. Disa prej ty në përpresin, veç vizat Schengen hoqë për presin. E mandaj këtë dë shkoni si ti mjerë një vizat Schengen. Mandaj këtë dë shkoni, për në Zvicër, ose në Gjermani, jo unë për ju thamë, edhe e vlatë me të mi edhe ju për ju thamë të gjithëve. Vëllahi, kër vetë s'këm marë rrugën e gërbetit, kër kom pas kushte me marë shumë atëherë, para 30 viteve, e kam vlerësue t'i shërbej vatanit tem, popullit tem. Edhe ju kom kalëzue edhe juve, kër kom marë që t'u njëni më halë, për herë pare kom pas rrugën 30 marka. Marka që i mërshim atëherë. 15 eurët sotit. A neve në lutë që një ashtë me darë, se s'kishtë atër kuadrë, para 30 vjetë unë, para 30 vjetë i diplomuëm jam. Kuadrën e për Evropë, ka mos ka të shkojmë në Amerikë, në Evropë, me marka 3-4.000 dolare, 5.000 dolare mujnë, se s'kishtë, kura krizë dhe për hëgjallarë, japin lekë. Sa shia dhe të kthehem këtë të këtemen, inshallah. E tri të isha, nuk të banë punë, nuk pëmëson, nuk donë shkollim, nuk donë, shka përbanësh, duhet dalë, nuk ne o djaliri, shko ku të shkojsh, pa një shkollë edhe pa një zanatë, kusht nuk të manë. Manin mend ju tritë, pa shkollë, pa dije, pa zanatë, kur nuk i vysh shpisë tonë dhe vatanit tantë, ku i kimi vyjtë, pa shkollë, pa diturije, pa zanatë. Kanë folë hëgjallarët për para, hëgjallarët për tonë, hëgjallarët që kanë pas brengë kanë pas vatanin. Mos harroni se vatanin tonë na kena pas brengë brez pas brezi, se gjithë të koni vatan i grabitur. Vatan të grabitur. Ju kom të regu edhe sot një avë, sot dy avë, në këti kur ju kom të regu juve, i thash babës tem që e kam gjallë 92 vjeqarë, o babë, su një thëjë shakë kemi shpalë pavarësinë, saj se di shka në shpalëje pavarësisë. O babë, ta ha, sa shë jemi do prej shkive, ta ha, ta shë po jena do. E, ta shë qëtë. Të tjeret e kanë ndrua me pas një vatan e me pas të një identitet tondin kush jeti. E ta shë mësë me erujt vatanin tënd, me fliqë, me vjerë, me stërvjerë, me përly, me bon fesatën to, me bon shkatrim to, in Allah e la ju hibu amel el mufsilin, Allahu nuk i dan punën e fesat gjive, shkatruzve dhe të përqarzve. E një prej hoqve ka shkrua një vjerë që ka kushtu vatanit, e unë e kam ledzuë dikur heret, e dikush më ka thonë, po kemi qef me një edhe një herë, unë për ja u ledzë juve, që t'ju kalëzëj, Hoxha qëfar brenge edhe qëfar dhënë vatanit qëfar shkrimi ka bon, qëfar përshkrimi. Prej aromës fetare, islame, feja që shë në mëson me një fjarë, se feja në mëson me mbrojt vatanin, jo me shqit vatanin, jo me përdhos vatanin, jo me përlyje me shkatru vatanin. Thëtë këj djetarë, kush Allahu në adhëron dhe Muhammedin e ndëgjon, ai Kosovën nuk elshon, por ngull kambët dhe qëndrën. Prej Kosovës mu largu, në mulit hasmit uj kequ, në shërbim të armiku të tje vu, historia ka me të dënu. Prandaj duhet me mendu, Nën Kosovën më smelshu, se veç një herë me të malku, në kam kur së mundësh më uqu.
Duhet mbrojtur vendin tuaj. E mos lakmoni në vendet huaj. Në vendet huaj. Se prej të huaj nuk ka dobi. Për pa pasur një prapavi. Fjallë të thjeshta. Ndoshta dikuj do kënë qëto më të mira se unë që fola deri tash. Po qysh do qoftë? Sot mora një qëndrim, thëmë para juve, o vlaze në besimtar, na duhet vlazni lëk, jo për qarja, na duhet dashuria, jo mlëfi dhe urejtja, na duhet bashkëpunimi, jo shpin për shpin më najtë një prej tjetrit. Të gjithë, edhe të gjithë me punuëm me qëllimet mira, po me njësë prej shpirtit, jo me njësë prej fjalëve, letë dale, shkatë dale, po me pas brendë këtë popullin tonë. Njëherë mas pari, si kur që e dini, me pas brendë familjen tonë dhe që shporjen tohët familja jote. A pesheni sa fesati është sëtë, sa alkoholi pihet në Kosovë, sa dohani pihet në Kosovë, sa droga është përndahët në Kosovë, morali, karakteri, sa kara në Kosovë, në muzi, morali, etika, sa kara në Kosovë, problemet, sa jenë rritë të populata kosovare, ankesa, sa ka, sa jenë të pajtushëm me zveti njerës me një familje, modelin, qëfar po e njekim na, Allah i bënë fëtërahmet. Allah ju ndimoft të vlazen, Allah ju ndimoft në familje të juja, në edukimin e evladve të familjeve të juja, të farefisit juj. Allahu të gjithve në ndimoft që të ndryshojmë gjendjen tonë, e të ndryshojmë gjendjen e të tjerëve ka hajri, inshallah u ta'ala, a kulu kauli hadha, estagfirullah li ve lekum, thoni estagfirullah, Allah ja u falë gabimet mua dhe juve të gjithve. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sikur që ju kam përmend disa herë dhe herëve tjera, edhe sot i përsërisim shumë gjëra, se njeriu ka nevojë për këshilla. A disa kemi nevojë për këshilla. Wallahi, ju betohem në Zot, edhe unë shumë kam nevojë kur më këshillon dikush. Se njerëz jemi, aty për aty vlon gjaku, aty për aty njeri e ulish para veti, edhe që të sëshë e rahatojsh në shpirt. Kemi nevoj të gjithë. E probleme ka shumë në populat. Kush i nalen e ul, e i zbut ato probleme? A jeta e dynjas është një sfid që pëduhet dashtës dashtë e mu përbaluot i vedhe unë me ta. Dashtë e me zdeshtëm. Prandaj, mundoni që të merrni prej dinit Allahut, prej fejës, këshilla, se feja në këshillon me pas sabër, me pas namaz, me pas gusëll, me pas bismillah, mu mështet të Allahu, me thonë e undu billahi minë shëjtanë në regjim, mi u bo mirë të tjerve, mi avdash të tjerve ato që e dëshiron për veti, mi respektuat të tjere. Andaj, pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam pëthët me një thanje, të cilën me të për e mbylli fjallën e sodit o vlaznit e mi, po thot me erdi Gjibrili alehi salatu o salam, Gjibraili, meleku, edhe më vunë dorën e ti në gjokësin tim, edhe më tha, ja Resulallah, pejgamberit i ka thënë Gjibrili, me emër të Zotit, më tha, të va bau, bahu një modest në daj tjerve, më boftë Allah i mua, shërptor të juin, Allah i mbëftë mua, hizmeqartë poplit tim, edhe hizmeqartë poplit edhe të vatanit tim. Banu më desnë dhe njëni tjetrit, mosu mënoni minajt mendën hava njëni tjetrit, kibër, minajt mendje madhë njëni tjetrit, ja. El muslim, ekul muslim, la jadhlimu, wa la jahkeru, muslimani vlau për tjetrin, as nuk e urren, as nuk e mlëfos, as nuk e idhnon, as nuk e friksor, as nuk e tren, wa kunu ibad Allahi ikhwana, bahu në robë të Zotit vëzër. Allahu Gjelle Gjelalu në pajtoft në mezvete, në pajtoft shpirtat në mezvete, në baft edhe neve modest ndaj njëni tjetrit.
Inna Allahe ve melaiketehu yusallune ale nebi. Ja ejuha alledhine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala Muhammed, kema sallaita ala Ibrahim ve ala Ibrahim, ve barik ala Muhammedin ve ala Muhammed, kema barikta ala Ibrahim ve ala Ibrahim, fil alemin, inneke hamidun mecid. Allahumma ansuril islam ve muslimin, ve izzel islam ve muslimin, ve ali kelimete il haqqi ve d-din, ya rabbel alemin. Allahumma ruddena ila dinike redden cemila, ve rfa maktake ve gadabeke alina, ya rabbel alemin. اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقتنا إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا وسيئات أعمالنا من لا يخافك ولا يرحمنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقم الصلاة.